Njerëzit më të bukur lindin në këto tri shenja të horoskopit. Si ti pare dhe karakteri dhe bukuria mund të përcaktohen nga një shenjë zodiakut. Yjet duket se janë më së shumti në favor të këtyre shenjave të zodiakut. Peshorja. Shumë pajtohen se njerëzit më të bukur janë të lindur në shenjën e peshores. Peshoret janë shumë të sofistikuara dhe elegante. Ato janë shumë tërheqëse dhe rrezatuese. Akrepi. Akrepet kanë fytyrë shumë të mrekullueshme. Ata shpesh rrezatojnë tërheqje të veçantë seksuale me buzë më të plota, flok të bukur dhe sytyoshës. Bricjapi. Bricjapët, veçanërisht gratë e lindura në këtë shenjë, kanë një figurë dalluese të orareve dhe kthesave të spikatura. Auditi tyre i mirë fillt është buzëqeshja, por edhe që ata gjithmonë janë të rafinuar.